Në fshatin Shillov të Muhaxherëve është bërë përurimi i sheshit të fshatit. Në këtë aktivitet kanë marrë pjesë banorë lokal të Shillovës, ndërsa në emër të kryetarit të komunës së Gjilanit Lutfi Haziri, në fjalë rasti ka mbajtur shefi grupit të këshilltarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës Avdyl Aliu. Ai pasi ka uruar banorët e këtij fshati për sheshin, u ka dhënë atyre edhe garancionin tjetër zyrtar për vazhdimin e projekteve tjera në infrastrukturën publike, duke bërë të ditur për kushtimin e kreut të komunës për investime të balancuara mes fshatrave dhe qytetit. Nuk është kjo fundi i kërkesave, fundi i përmbushjes së nevojave të lokalitetit ju. Kjo është veç fillimi i përmbushjes këtyre nevojave. Edhe shpresojmë që në vazhdim edhe kërkesa tjera, projekte tjera, e që besojmë se ka shumë edhe lokaliteti ju, e kanë më zgjedhë në vazhdim disa prej tyre, veç janë për shembull është që veç kanë hynë në fazën e tenderimit, është asfaltimi i 12 rrugve me gjatësi dikon 2810 metra, ndërtimi i kanalizimit fekal me gjatësi 1300 metra, si dhe eliminimi i gropës septike, e cila i kemi informata që ju bëjnë shumë problem. Mandej ka edhe projekte tjera të cilat janë identifikuar për juve, edhe të cilat do të punohet në vazhdim, si që janë për shembull ndërtimi i terenit sportiv, përkatësisht fusha futbolit dhe basketbolit, e që llogaritet një vlerë dikun rreth 70.000 euro. Mandej ndërtimi i parkut në pjesën e sipërme të fshatit, edhe ky një investim me dikun mbi 100.000 euro vlerë. Së bashku besojmë se do t'ja dalim edhe do të përmbushen të gjitha këto. Në emër të banorëve dhe strukturave të fshatit ka folur Fadil Kajtazi, i cili ka bërë një përshkrim të historikut të tij që nga vendosja këtu e dy familjeve të para të ardhura nga krahina e Toplicës, respektivisht nga fshatrat Plan dhe Mehan. Këtu fillimisht ishte vendosur një familje ardhur nga Plana, pastaj një nga Mehana, të cilat ishin të miqasuari. Të miqasuara pasi familja nga Mehana i kishte daj familjen nga Plana. Në këtë hapsirë, këto familje u vendosën me urdhë të pushtetit Osman, duke u trajtuar si muhaxher, që ishte termi turk për refugjatët të dëbuar. Dhe që nga kjo kohë, e deri më vitin 1999, banorët e këtij vendbanimi, si çdo kohë në hapsira shqiptare jetuan jetën e vështirë, fillimisht në sundimin Osman, pastaj edhe në atë të pushtimit sërb. Zonja dhe zotëri, jemi mbledhur këtu në këtë solemnitet për të përuruar këtë shesh, të bukur i cili nuk është as më shumë as më pak, vetëm se një premtim i kryetarit Hazirit gjatë fushatës për kryetar komune, i cili na pati premtuar se as një vendbanim komun nuk do të diskriminohet në investime në infrastrukturë pa marrë parasysh se ku ndodhet, në qendër të qytetit apo në fshatin më të largë të komunës. Dhe siç po e shihni, në këtë rast është diskriminuar qendra qytetit, sepse ne kemi një shesh më të bukur se qyteti. Prandaj në emër këtyre banorëve i themi faleminderit edhe Zotit Haziri edhe komunës Gjilanit, po edhe bashkëpunëtorëve të tij, të cilët e bën këtë investim me vlera të mëdha për këtë vendbanim.